Po thirrën kafë zëllë atë që këtë ka ikë një Kopë majmuna. zënë gjik i shkupit, qëm lajmë rëu qëm kada du na mungu, a du na mungu një majmun. Qëm lajmë rëpëm, a te martë ja u bi, pa pare ja u bi pa shafanit. Kopë shtip, kishte munges atë majmunë. E, a thashune, se e di që po dush me tha që shto. Qo po shkojmë familjarisht? O, ata u lajmëruan të njerëz të humbur që ka humbur një majmun me mustaqe. Po këtë majmunët kanë mustaqe e lesh. Unë ti kanë kështë majmun i vogël, sa pa e linë, që në tazë. Majmun të lakë. Malzore, pse? Ej, pse peshki nuk lehat me tesha? Pse peshki nuk lehat me tesha? Po ai të bëdon të la, ka unë. Po, dhe se s'ka ku mi tërë. Po dhe me ai, e që shërën peshkin në rruj pa ujë, me ujë. Valoja lo se kom vetë, si ta vesë, pa t'kallëzu se lo, pa shazutin, po që Na, besën e di. për shembull me i nuj funusëm. Valoja në në nuk fënozna, se unë e jëmë 50 kilo i kom. Gila, që do me thonë, më zëmë keve plastik ose gumë. I kom bus të bom me madhë silikoni. Ha Pasi shkoro rrënda, kërë në ojë. Oh, lujta! Oh, kënaqë, më e thëmë duket. S'kam fajon e ty që si me ta lidh një guri, ti më rrinë fundetit atje, me gurata të nëmabit. Balunat, se unë i kam gumat, unë i kam gumat e njerë. Ti valoj, ti për të bëmirësi më nëshmi lëqu. Ja. Jo, bilan të punësu me ndeti që mos mu mitë kërkush, kush të dinot. Bëllë me këto qikicha, i mi se lajkin s'po ma pranër, e ojti, s'ke s'po më banë mu, lajkin s'po më gjehet. Zi. Rasta. Së më kanë fëllu. Nashta, po thuj me të prej kështë tap, të kruen më stejtë. Kërgjime. E, majcik. Me kalzu. Ku po shkon për pes? Me pes po nis na? Në pes ki munisa? Komunist për kapë zë legjek të shkupit. Uste ma ste poshti, tramakimi punojnë atë, sy t'vindish, qërë? Ste ma ste poshti, tramakimi punojnë atë, sy t'vindish, ka kalzoj që i gorki ka shku me arë, për një kohë shkur të rafa gjatë e këthejt, lajmë. Si me të njëk nëj majmën të ke full. Valla me të cilët majmun shka jem të bo mua abet ka shumë i rahat shumë Së pëtë njëk ka vesh pi brek ka buzë. Buste mija për me dita janë të të... Bile që ki majmun shka ko ka këtu, po di ka në telefon me bulu. Halaliko, live këtë po ike. A, shti dolen pullat e Fatmirit. Pullat e Petritit. Hajt, Kuku! O, foni bre djall, Young Fizi! Halal be Jokoft. Pasha familjen Halal Jokoft. Ha! Ja, qërë O, jemine, emine! Ja, dhe shko një hedi e Fizi, besim. respekt të obishtrujt zotit. Hajde, Në një knoq me do herë farë. on site. Talavaj ati, në talavat i mprek. Ej, seriosisht që mënë të ne ekroni këtu. Unë e duplo gjomë t'ja unë Hes ta shuk i malësore. Malësore, sa vjetë i ki pas kërë e kone vogël? Kadrija, respekt. Jam kone vogël, se s'kom dit kur jam kone vogël. Qërë, ta kom gjithë shukin tanë. Ju shokin tanë, po ti, qërë vejtën në foto, qërë. Bismillah. Hajde se përshë. Ama e di shkash të e mira e ketë kësoj.
E mira e ketë saj është që ketë jeni rritë me mu, do me thonë. Kusht nuk jenë gjeket sërtan? Për normal se s'na u rrike pa ty. Për së rrijet pa mu e valoj. Se s'ke shumë ta me këqyr, jena këtë vetër. E dini se malësoria deri kër i ka bon 15 vjetë kër ka përcuj para televizorit, ja ka bon kështon kuku për më këshirin burrët e huj. Ka me nupin televizor. E valas vjen mirë, apo nguqë është të nguqë, me më ti qesë. Po valla po. Që tu valla. Që është që e me durën? Që durën? Sprej e këtë malësurje. Jo vajlë, ngot, kalëzoj t'i shka për para grot. Oj malësurje, serios për kalëzoj. Për para grot që janë konë, i kanë qitë televizorit për shkira ose kër kanë kapërci para televizorit, e kanë mlu t'i. A kanë të urën që jetë që? Mori, jo, komplet televizorin e kanë mlu se përna shofin bërët e huj. Kanë menu që pin televizor mujnë mi pa. Mara ki kinezi s'kana normale, vlo. Kana prish grijek. O, për ashtu se kishin blej atë shampunin Shauma, po që si blejshin ma shumë. Gotë, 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 lullë, lullë, lullë. Si, ma, ki ka nabu dalë 17-12 natës, kështë të ka mirë o dojë. X3, kë ka pasha e retë. A Shauma pe përdora? 100 milion, ju me shfa Shauma për pëtam, a din Shauma që janë me një burë atë, me një cikë. O, dhe? I kanë blej për kur si kanë mlu. Valojte na i kanë shky, atë letrën, ja kanë shky. Ja, po, ku ka pas mëri shampona për para me sot, biljana janë lo me likë. Me breza, ato me hitha. Po, shka për tham? Për shenë gjerë që kur janë lomu, edhe për bajra. Aj shampunje thmive kështës, me atë ka po kënë rumëllak borë, dhe këni nësë. Po të kanë thonë, ajtë se ki thmi. Vërë. A të mërë e x3, dhije, falim dire, a mërë për 3. Po e mërë e kopa, halal bet kof, dhe Allah po. E kopa po kërgjohë. Për para janë lomu humz. Po, më lujtë qaj. Me humz, humz, a nisi me mu krujt krija. Pse bre birë s'po shkru në shqip? Po birë, që ishbe s'po shkru në shqip? Ja, do makina se definitivisht po ju dhimët ekranja. Sa mirë po valzësh e respekt. Me fax, me biljana zemër. Kur u lash me biljana, me përcikl. 8 mujt dit na i vekve flokve e rasut. Po, kështë, e më majmën me që të ulloj shumë të nëherë. Po, po, dhe, po. Me kësit.